Përshëndetje miq, jemi te emisioni Ura, emisioni bashkëdhëtarëve dhe sot do të nisim sërish nga Greqia, por kam dy të ftuara që janë pak të veçanta. Njëra është bashkëpunëtore e emisionit Ura me rubrikën Diaspora për diasporën, por tjetra është Pati Vardami, një kritike arti, një studiuese dhe jo vetëm kaq, por një mundësi e madhe për të komunikuar me anë të Patit, me politikën, njëkohësisht edhe me kërkesat që diaspora ka. Ka dhënë energjitë e veta, është futur pjesë e politikës për të përfituar maksimumin e mundshëm në diaspora shqiptare. Dhe jo vetëm kaq, pak ditë më parë, në Athinë hapet një ekspozitë të cilën e kuroi në, ose e ishte pjesë e analizës vetë Pati. Pati, ne kam lidhje drejt për drejt. Përshëndetje Pati, faleminderit që jeni në emisionin Ura. Përshëndetje dhe ju, faleminderit për ftesën. Përshëndetje Nild, faleminderit që edhe ju jeni në emisionin Ura, tashmë një bashkëpunëtori prej kaq kohësh së bashku. Nild, çfarë ndodhi para pak ditësh, meqense jemi tek pjesa e një ekspozite tepër të veçantë. Ishte e veçantë nga subjekti, ishte e veçantë njëkohësisht edhe nga kurimi i saj. Pikërisht unë informova në rrjetet sociale për një ekspozit. Ajo titullohej That Creeps from the Earth, e cila do thotë çka zvarritet nga toka. Më bëri përshtypjen jo vetëm për temën që trajtonte, por edhe për mënyrën e prezantimit. Ajo u prezantua në Shqip dhe më ngjalli kureshtjen dhe natyrisht që doja të merja pjesë. Realizimin e saj në Shqip e bëri Pati Vardami, të cilën unë e njoha dhe aty. Udhërrëfyesi pra ishte në gjuhën shqipe, e cila ishte realizuar prej saj. Por për të hyrë në temën, pak a shumë do të dëshiroja të jepja disë informacione për shikuesit. Ideatore dhe realizuese e kësaj ekspozite ishte zonja Kiveli Mavro Kordopulu, e cila ka studiuar në Athinë dhe në Paris. Është e rëndësishme të them pak holsi për studimet e këtyre zonjave, sepse më vërteton për profesionalizmin e lartë të tyre dhe për gjithçka ato kishin paraqitur. Doktoratura e saj është për energjinë bërthamore dhe praktikat artistike të saj, ndërkohë ajo aktualisht po bën një postdoktoraturë pikërisht për këtë çështje dhe bazohet në një kërkim shumë vjeçar, si kohor, ashtu dhe geografik. Atëherë ekspozita kishte një hapësirë si kohore, ashtu dhe geografike, për cilën do të na informojë Pati. Këtu paraqiten punimet të disa zonjave, të cilat disa grave, të cilat janë artiste por dhe aktiviste, duke i dhënë kështu një frymë ekspozitës ekofeministe në aktivizimin kundër uraniumit, lëndëve bërthamore dhe shkakjet dhe rjedhojat negative në tokë dhe për njeriu dhe për shoqërinë në përgjithësi. Kështu që pa humbur kohë le të kalojmë në pyetjet me Patin, e cila do të na informojë mollësisht në lidhje me punimet e paraqitura aty. Atëre, Nil, pak vështirësi teknike për dëgjuar në studio, megjithatë do kthejmë tek Pati. Pati Vardami, një vajzë e cila është pjesë e një kritike teorish, pjesë e aktivizmit shoqëror, pjesë e politikës, por atë që thot Nilda edhe me llojin e ekspozitës, pranin e ideve të reja. Ideve të reja dhe në një moment caktuar, jo vetëm këtë pjesë, por ajo udhërrëfys i ekspozitës Pati, është ajo pjesa që ne në një formë në një tjetër do ta menim në analizë të tërën. Është një kohë për të analizuar dhe një kohë për të treguar çfarë ndodh me harresën që bën historia njerëzore. Atëherë faleminderit Artur dhe faleminderit Nilda, në veçantë Nildës që erdhi dhe tek udhërrëfyesi joni të shtunës. Atëherë udhërrëfyesi është një projekt që un kam nisur me këtë hapësirë të caktuar arti, quhet Tavros dhe gjendet në një zonë të Athinës që quhet Tavros. E po ti kishit bërë përpara më? Më dëgjoni? Tash jam rregull. Okay. Po thoi Artur që të falenderoj për ftesën dhe falenderoj dhe Nilden që erdi të udhërrëfyesi i shtunës, që bëm atëherë
Udhërfyesi është një bashkëpunim që unë kam me hapësirën e artit këtu në Athinë, quhet Tavros, dhe është në një zonë që quhet po Tavros. Mua më është bërë para disa muajsh një propozim nga themeluesja e kësaj hapësire, e kësaj galerie, quhet Maria Thalia Karas, e cila pati mendimin që të fillojmë të bëjmë udhërfyes në gjuhë të tjera përveç greqistes, në gjuhë të tjera që fliten në Greqi. Dhe një nga këto gjuhë është shqipja. Kontaktoi me mua dhe më pyeti nëse më duket ide e mirë dhe nëse ka mundësi të ndihmoj disi rreth kësaj. Unë sigurisht u përgjigja direkte që më duket një ide shumë e mirë dhe fillova të organizoja udhërfyesin. Kemi bërë dy herë udhërfyesi të shtunës, ishte udhërfyesi dytë. Po. Dhe besoj se është një projekt në vazhdim, për ne është shumë e rëndësishme dhe për mua personalisht është shumë e rëndësishme sepse Shqipja është një gjuhë që flitet në Greqi dhe për mua është një problem politik, një çështje politike që Shqipja të dalë jashtë shtëpive tona dhe të vendoset në hapësirën publike dhe në hapësirën institucionale. Dhe si të tillë e kam ofruar edhe te komunitetet shqiptare këtu. Shumë veta e kanë përkrahur, herën e dytë kishim akoma më shumë pjesëmarrje dhe se herën e parë, kanë shkuar shumë në shqiptu të rëfysit dhe jam këtë gjak në gjithë për të. Ndihemi të privilegjuar, do të bëj një ndërhyrje këtu, thjesht për të kompletuar informacionin. Ndihemi të privilegjuar prepatit, sepse ne ndoqëm në Shqip, ndërkohë që ekskluzita shfaqet në gjuhën greke, në gjuhën arabe dhe në gjuhën e shenjave, kështu që jemi nga të vetmit emigrant që ndjekim këtë ekspozitë në gjuhën tonë. Është krijuar jo vetëm mundësia, por është krijuar edhe ajo aureole që pati i jep gjuhës në këto momente. Ajo që do desha të pyet gjithmonë pat është, janë procese njerëzore të cilat kanë ndodhur me vite dhe sidomos femrat kanë një sistem mbrojtjeje dhe i atashohen gjithmonë kauzave të mëdha. Është një moment ky që mundet që nëpërmjet artit, femrës dhe një lloj ndjesie të madhe, mund të kalojmë tek shkenca dhe tek politika për të ndaluar diçka, apo do jemi vetëm ekspozitor të problemeve? Faleminderit shumë për pyetjen edhe për mënyrën se si e vendosi, se më duket sikur në qendër të pyetjes bëre një fuqizim për gratë, që janë ato që me të vërtetë merret mas kauzave të mëdha. Është vërtet, është hapur një bisedë shumë e madhe vitet e fundit rreth feminizmit dhe mbas lëvizjes Me Too që ka filluar në Amerikë, po ka përfshirë vendet e Evropës, edhe mbi barazinë gjinore, ku sipas të cilës gratë merren me ose me çështje shtëpi ose me çështje arti, me ku arti konceptohet si diçka e bukur. Marrjen e vendimeve, politikën, ekonominë, financën, inxhinierinë e bëjnë burrat. Nuk gabon te kjo, që kjo e vërtet e bëjnë burrat, por sa ndikojnë gratë. Okej. Atëherë këto janë gjitha këto janë teza që janë vënë shumë në pyetje tani. Tani më dhe dim pare mirë që femrat janë kanë mundësi dhe janë të kanë cilësi për të bërë çdo lloj pune dhe gjithë këto balanca i shohim që ndrohen goxha shpejt vitet e fundit. Unë personalisht gjithmonë kam qenë dinamike, në ambient të tillë jam rritur, gjithmonë jam marrë me organizimin e grupit ku kam qenë ose të klasës ose të kolektivit, kështu që vazhdoi pak a shumë kështu. Flitet për energjinë bërthamore, që tashmë shkenca ka arritur maksimumin të marrë, sepse çdo gjë, çdo zhvillim vjen nga energjia. Jemi në dy pode, jemi energji bërthamore e domosdoshme, po domosdoshmëria bashkë me të keqen e vetë, por edhe, si që akcentoni edhe në udhërfyesin tuaj, por ekstrakti i uraniumit vret dhe shpëton njerëz. Në një dualizëm të tillë, arti duhet ndaj më të mirën. Si mendon Pati? Po, atëherë pikërisht kjo është edhe ideja e ekspozitës.
Ekspozita do shumë të sjellë në pa të gjithë bisedat rreth energjisë bërthamore për cilat nuk flasim shpesh, atëre do të zhvendosi vëmendjen nga ato ngjarjet jashtëzakonshme për energjinë bërthamore siç janë bomba e parë atomike apo derdhit në Chernobyl apo në Fukushima, dhe ta zhvendosi atëre vëmendjen në momentin e ekstraktimit të uraniumit, të nxjerrjes uraniumit atëherë nga toka, ose edhe në momentin e vendosjes mbeturinave toksike në tokë, duke sjell kështu praktikat artistike të disa femrave, që merren në historikisht, fillon që në vitet e 10, me aktivizim të ndryshëm si në Angli, në Kanada, apo në Texas, në Amerikë, gjithë punën dhe aktivizmin e banorve për të sjellë në pa ndryshimin e ngadalë të mjedisit, do me thënë, ka dhe një term që quhet dhunë e ngadalë të mjedisore, që është pikërisht dëmi që shkaktojnë këto elemente të përpunimit bërthamor në ambientin përreth, në shëndetin tonë, ato shkaktojnë një zinxhir të madh marrëdhënies sociale politike, e të tjerë. Shpikërisht pra janë këto tema që ekspozita mundohet të sjellë në pa për të vënë në dyshim atë propozimin që ka dalë dhe del shpesh kohët e fundit që energjia bërthamore mund të jetë një alternative e një energjie të gjelbër. Ekspozita e vënë në pyetje këtë tezë. Do dëshiroja të bëja një pyetje po, për Patin, meqense jemi në këtë temë. Patjetër. Duke pasur parasysh, sepse studiova dhe zonja që kishin paraqitur punimin ekspozit, me studimet dhe me doktoraturat e tyre, atyre ishte dashur një kohë shumë e gjatë për të perfeksionuar dhe për të mësuar rreth gjithçkaje çfarë ndodh në planetin tonë dhe dëmtimeve të armëve bërthamore. A është e mjaftueshme një ekspozitë e tillë? Çfarë duhet bërë më tepër për të sensibilizuar njerëzimin dhe shoqëritë në mënyrë që t'u dalim përballë këtyre, sepse tham që ka dhe një hapësirë kohore, bëhet fjalë për shumë vite. Atëherë besoj se një ekspozitë e tillë është një pikënisje dhe një nga synimet e ekspozitës është që të hapë një diskutim rreth energjisë bërthamore, të padrejtave historike koloniale që kanë ndodhur rreth saj, dëmet, siç tham, mjedisore dhe shëndetësore. Janë mund të flasim shumë gjatë se çfarë mund bëhet, e vetë fakti që jemi në një emision në një rjet shtetëror dhe që flasim për këtë është një hap i parë dhe është e konsideroj një sukses për ekspozitën. Janë shumë gjëra për nga ana politike dhe sociale, janë shumë gjëra për të marrë parasysh, gjithmonë e implikuara dhe angazhuar me aktivizmin është diçka që është domosdoshme për të sjellë disa ndryshime sociale. Atëherë nëse rreth nesh dëgjojmë raste ku ka të bëjë me ndotjen e ambientit, ka të bëjë me minierat apo dhe me energjinë bërthamore, duhet të implikohemi me këtë, duhet të amplifikojmë të gjitha këto teza dhe të flasim për këtë në rrethin ku gjithmonë gjendemi. Në fakt, graviteti i temës është shumë i madh. Është graviteti i globit. Do më thënë, ndikon direkt në jetën e të gjithë njerëzimit. Një ekspozit shëtit këshu me të njëjtin mesazh në të gjitha kryeqytetet ose qytetet e botës dhe duke ndërtuar një udhërfys në Shqip, ndjeni pak e privilegjuar, apo jo? Si që tha, ndjemi ne pak të kemi në këtë moment. Zonja Vardhami, keni kuruar ekspozit artistike shkencore e tjetër, sepse tjesh me aplikacionet që shef edhe llojet e materialeve, shef gjithë shka, është diçka shumë artistike, duhet të mbivendosësh anën sociale, duhet të mbivendosësh analizën, të godasësh shumë teori, ose të jesh kundër thënit e tyre, dhe të kthesh tek shijet artistike, që ndikojnë në pikpamjet sociale. Atëherë duhet të shumë gjëra njëkohësisht, ha? Po, nuk ka gjë. Shumë mirë. Duhet të theksoj që unë nuk jam kuratorja e ekspozitës,
Kuratori është Kiveli Mavrokordopulu, si që tha edhe Nilda më përpara. Unë kam marrë pjesë në një farë organizimi dhe kryej dhe gjithmonë urëfysi. Në fakt, nuk desha të thoja kurimin e ekspozitës, po desha të them një ekspozitë të tillë ta organizosh dhe të bësh këtë sistem analitik të saj, kam përshtypjen do pak më tepër kohë se çdo gjë tjetër. Absolutisht, sepse Kiveli vetë që ka arritur, ka kurorzuar të kjo ekspozit, ajo ka bërë doktoraturën dhe postdoktoraturën rreth energjisë bërthamore dhe praktikave artistike të saj, të artistëve rreth saj. Që që e imaginojmë do të që kjo është kurorzimi një studimi shumë vjeçar që ajo ka bërë, ajo ka studiuar në Athinë, Paris dhe në Rotterdam, dhe unë vetë që për të përgatitur udhërrëfysin, studiova po thuaj se një javë që të arrija deri në një, si të thuash, shkallë të mjaftueshme për mua dish dhe që mund të përsëria këtë dhe në Shqip. Kështu që po, sepse është një ekspozitë politike sociale dhe me terme shkencore. Kështu që prek disa fusha, duhet studiosh, duhet përgatitesh normalisht, por kjo është edhe e bukura e kësaj pune. Nilda, kur pak të një dojqa që e pat ekspozitën, dhe pe llojet e materialeve të përdorura? Po, pa tjetër, punimet ishin se cilat të ndryshme nga njëra tjetra. Kishte punim në formë basme, si që mund të ndryshoj ajo, faktikisht më korrigjoj. Është arti tekstilit. Po, arti tekstilit ishte në përmjet tingujve që ne dëgjonim tinguj nga minierat, ku aty ku përpunohet uraniumi, kishte video për të më dhënë të kuptoj mua si shikuese çfarë i shkakton organizmit e njeriut, kishte një skulptur do ta them unë, nuk e di se si mund ta quaj një projekt. Instalacion. Po, në brenda, dhe të gjitha këto së bashku, se cila, jo vetëm që kishte një punë dhe besoj ka dashur një kohë shumë të madhe për të realizuar, po më jepnin të kuptoj në total atë çfarë mesazhin që donte të nxirrte ekspozita. Me qënë se Nilda thot për mesazhin, pati, a mund të themi është një ekspozit që mban protestën dhe urrëtin aty, së bashku, por ka dhe shpresën. Atëre protestën e përmban, kjo është sigure dhe shpresën, nuk përmban urrëtia, sepse urrëtia në përgjithësi është një koncept social dhe politik që shprejnë grupe ekstremiste apo... Urrëtia ndoshta gjeta fjalën e gabuar, por një lloj proteste të madhe, shumë të madhe, në kufit e urrejtjes, kundër këtyre fenomeneve të uraniumit, të Çernobilit, edhe historive të këshia të botës, të trishta. Ekspozita të rëndit, në fakt, ekspozita të rëndit shikuesin, duke par në video, në mur, reagimet dhe ato pasojat në trupin e njeriut, të reagon dhe prekesh, natyrisht. Po, pati? Po, do thoja përsëri për sa i përket protestës edhe shpresës, ka një zemërim publik, përmendet këto fjalë, zemërim publik, shumë shpesh përmendet edhe tërbimi, domethënë një tërbim politik, si thosh, që zemërohemi shumë. Bëhet fjalë goxha për ekofeminizmin, sepse siç thash, punët që paraqiten janë të bëra nga gra, dhe fokusohen në disa lëvizje aktivizmi në vitet 80 që kanë ndodhur nga gra. Gjithashtu dhe kanë qenë të suksesshme dhe për shumë vite me radhë. Atëherë ka dhe përmes aktivizmit kundër energjisë elektrike, disi na fokuson edhe në dinamizmin e ekofeminizmit, domethënë të feminizmit që bëhet për ambientin dhe lidhjet me grave. Pat, ju jeni kritike teorish. Në këtë moment e tërbota, varet nga teorit e dala, jeton të përditshmen, jeton edhe pa e njohur të ardhmen e tyre, gjendet në një, si thonë, në një ngushti. Me gjitha dhe unë do të kthejmë prapë të ekspozita. Ekofeminizmi ishte i pranishëm atje, por
klasa politike e ka ushqyer ekofeminizmin si një kaos të madhe edhe të mundshme dhe pikërisht këtu kam përshtypjen që e keq shfrytëzon këtë. E vërtet është që ekofeminizmi është një pjesë e feminizmit, e teorive dhe aktivizimit të feminizmit. Për mua është një pjesë goxha progresive. Nuk është një pjesë aktivizmi që ka lindur tani, ka filluar historikisht me gratë indigjene në pyjet e Amazonit për të mbrojtur atër ambientin atje dhe në histori kemi shëmbuj shumë të shpesh të ekofeminizmit, por që sot femrat janë shumë aktive dhe janë pjesë e ekofeminizmit dhe tu duhet të flasim qik edhe për hapësirën e gjithë përfshirjes. Atëherë feminizmi si lëvizje dhe si ide politike është një lëvizje që gjithë përfshihet në shumë hapësira politike dhe sociale dhe një nga këto është edhe ambienti atëherë, dhe prandaj quhet ekofeminizëm. Për mua ka një dinamizëm dhe një potencial shumë të madh dhe duhet ta përqafojmë ekofeminizmin. Absolutisht, sepse jemi gjendemi në krizën klimatike, në krizën ekologjike dhe përjetojmë përdit, nuk është nevoja fare më që të përshkruajmë se çfarë na ndodh. Dhe ekofeminizmi është për mua një vend aktivizmi dhe socializimi dhe të bërit politikës që shumë i shëndetshëm, duhet ta përqafojmë dhe duhet ta çojmë në tutje. Pati është e rastishme që ka gra krijueset e ekspozitës, zonjat aty artiste dhe aktiviste, është e rastishme apo është në natyrën e femrës të jetë më mbrojtëse e planetit, do ta quajë kështu? Do doja të thoja po, që jemi, femrat jemi afër natyrës, nuk është shumë korrekte nga ana politike që të ndajmë me gjini, sepse jam e sigur që dhe meshkujt apo gjinit e tjera kanë dashuri për natyrën dhe janë të aplikuar në natyrë. Historia na tregon që femrat kanë dalur gjithmonë përpara për të mbrojtur natyrën, siç thash ka filluar që në femrat indigjene dhe vazhdojnë femrat indigjene të aktivizohen në këtë mënyrë dhe ka ardhur deri tek gjeografitë tona dhe absolutisht dhe unë e konsideroj zakonisht shumë të domosdoshme. Ndjeni pak e presionuar nga ai ambient i ftoht me më tepër ide se sa art, më tepër frustim se sa kënaqësi kështu shije estetike. Çliron ide më tepër e gjithë ekspozita, gjithë hapësira. Apo jo Pati? Atëherë ekspozita është një ekspozitë me temë politike dhe sociale dhe ekspozita të tilla gjithmonë kanë tendencën të bazohen në kërkim dhe në studim dhe të dokumentojnë disi. Sigurisht që kemi dhe një rezultat estetik, vizual, por nuk futet tek ekspozitat që kanë vetëm gjuhë morfologjike, si thua. Domethënë nuk ka vetëm gjuhë vizuale, ka shumë shtresa, studimi, gjeografie, historie, të çonë për vende të ndryshme të botës, në për periudha të ndryshme të kohës. Dhe është e tillë. Vet tema, energjia bërthamore nuk për mendimin tim ka gjitha dy pole, krijon dy pole ekspozita, ka dy pole ku kanë dy viti që janë të ngrota, ka një djegje të brendshme, kanë ngjyrë të kuqe dhe një pjesë tjetër që është një çike ftohtë dhe tjetër me vërtet atë ndjesinë elementit kimik dhe të menjerës me cilës nuk je edhe shumë familiarizuar, si të thuash. Për mendimin tim edhe në ndjes e kalon, ta jep ndjenjën e subjektit. Qartë. Mund të jetë pak e ftohtë si vërtet si ambient dhe nga mënyra se si është konstruktuar, por mesazhet që dalin prej saj janë shumë të mëdha. Është e ftohtë sepse çliron ide siç tham dhe tjetra pjesa estetike e saj më tepër është në performancë
të vendveprimit artistik i tërë, i tërë është një vendveprim artistik i cili kërkon të çliroj. Megjithatë, energjia bërthamore është domosdoshmëri e keqe. Nuk e kushkon. Apo jo? Nuk mund ta përjashtojmë, sepse, si që thamë në fillim, ajo edhe mbron jetë. Uraniumi mbron jetë, është bërë pjesë e jetës e produktit. Ne nuk e shohim në ekspozitë nevojën për të përdorur mirë ato resurse që ka toka. Atëherë, për të vetmen mënyrë se si përdoret pozitivisht për shoqërinë njerëzore, është janë aparaturat mjekësore, do të thënë puna që kanë bërë edhe marrëveshje. Shëndeti njeriu. Se si e përdorim këtë si teknologji për të nxjerrë eko të ndryshme, si të thuash, mjekësore. Atë që ekspozita do që të vej si tezë është që nga momenti që ekstraktimi i uraniumit dhe nxjerrja e këtyre mineraleve apo depozitive të veturinave të tyre është dëmshme, ne kërkojmë mund që të kërkojmë teknologji të tjera për sa i përket mjekësisë. Dhe pjesa tjetër e konsideron të pa domosdoshme, dhe me thënë pjesën e krimit, sigurisht të bombave, është diçka që të armaturave që janë bërë me uranium, shpesh në politikë, në lajme dëgjojmë kërcënime që i bëjnë njërës për fuqi tjetërës, njërit vënd nga tjetërit vënd, përsa i përket armëve biologjike, armëve përthamore, është diçka që e dëgjojmë shpesh, dhe nuk mund ta nxjerrim jashtë bisedës. Pati, ne jetojmë realitetin, jetojmë njeriun, i cili pak di që ndodhë me të dhe do një ndërgjegjësim. Megjithatë, divergjencat e ti njeriu i ka sinkronizuar me të tashmen. Me të tashmen, me artë, pak artë, me gjithçka, por me artë vetëm e denoncon, apo jemi të pranishëm një kundra kohë. Njeriu nuk i njeh të ardhmen e vetë, ndaj me të tashmen bie dakord, dhe kam përshtypjen që nuk e njeh të ardhmen, se nuk është i updateuar me shkencën. Në qoftë se është një ekspozitë shkencore, do shpjegim, do një udhërfys më të gjatë, më të madh, më shpjegus, më kontaktus, fola shumë. Kësha dëshirë të prisja për këtë ekspozitë, prandaj. Shumë faleminderit për interesin dhe më ka bërë me të vërtet përshtypje që të pëlqeu kaq shumë dhe vendose që të ti japim kaq shumë kohë bisedës. Pyetja tani është në fakt është misioni që keni. Edhe që kemi ne. Po. Pyetja që vure për sa i përket pasigurisë së njeriu për të ardhmen është një pyetje filozofike që e ka munduar njeriu me shekuj. Është me të vërtet frika e madhe e njeriu dhe nuk ka të bëj vetëm për pasigurinë e nesërme, po ka të bëj me faktin që e kohën e kemi të limituar dhe e dim që në momentet e para të jetës që kjo do përfundoj, atëre momenti jetojmë me këtë frikë. Kjo është pyetja më e madhe filozofike, se si do përballohemi atëre me momentet e fundit të jetës, se si përballohemi me momentet e fundit të njerëzve që kemi të dashur rreth nesh, është sigurisht pasiguria më e madhe njerëzore. Fatkeqësisht kjo nuk mund zgjidhet me teknologjinë, as me shkencën, është social. Është një pyetje ontologjike që kemi brenda vetes dhe një frikë që kemi brenda vetes. Janë shkruar filozofi pa fund për këtë. Fetë kanë lindur për këtë, sepse duan të japin mjete dhe vegla besimi që ta tekalosh këtë frikë. Ti potenciale dhe mundësira. Pa këtë. Teknologjia ka mundësi të tjera, po është limituar për sa i përket pyetjeve rreth jetës. Të paktën deri në këtë moment, inteligjenca artificiale nuk besoj se do arrijë ndonjëherë, po atë që dim deri tani është në fillimet e saj dhe nuk besoj se do jetë në gjendje të na zgjidhë
çështje të mëdha. Qartë, nuk do hym në temë të, megjithatë, më informuan nga Athina, vajza që do keni pra pati, është një personazh që ka aktivizuar vetveten në politik dhe më thanë që qëndrimi sa ishte i prerë gjithmonë në dispozicion të diasporës. Megjithatë, potencialet njerëzore janë marrë me konsencion nga politika dhe në një formë në një tjetër, ajo jo gjithmonë shkon në mirëqenje. Të merresh me politik në këto momente, ka një stepje për para, me paraardhësit e politikanëve ose politikat paraardhëse? Pa dyshim që ka. Është një vendim i madh, por është një bisedë me veten, një vendim me veten. Nëse dikush, sidomos femër, do marri përsi për diçka të tillë, sepse skena politike është e konsoliduar aty ku ti futesh, sidomos nëse je emigrante në një vend tjetër, do të thënë pengesat janë të shumëfishta. Po. Ka të bëjë padyshim me mënyrën se si bëhet politik sot, çfarë janë praktikat politike dhe se sa i ngushtë është ajo hapësira e politike. Politika sot është kthyer fatkeqësisht në një profesion, ndërkohë që politika për mua është një funksion social. Shohim atëherë të njëjtat persona, kjo do të thotë politika profesion. Shohim të njëjtin person në për parlamente të vendeve dhe në për qeveri të vendeve, do të thënë që një person identifikohet si politikan në mënyrë profesionale. Për mua kjo është goxha problematike. Dhe shohim padyshim lobimet e mëdhaja që sillin politikën shumë për interesat e mëdhaja, korrupsionin, padyshim. Domethënë çfarë është për ty politika, Pagi? Çfarë është për ty politika për një femër shqiptare emigrante? Për ty, duke qenë e huaj në atë vend, ëh? Po, natyrisht. Atëherë për mua është një domosdoshmëri politika, që të merrem me politik, kam dashur të është dashur që të shkoj shumë mbrapa konceptit të politikës, se qëllon që në këtë moment ndodhem në Greqi. Politika vjen nga fjala polis që qyteti dhe politis që qytetaria, banorja. Atëherë duke u nisur nga kjo piknisje, atëherë nga ky fillim, e konsideroj veten një subjekt politik. Dhe besoj nga momenti që dalim që jemi në një komunitet, ne kryejmë politikë në këtë mënyrë. Dhe si e tillë atëherë mbartim akte sociale dhe politike për ditë. Sigurisht që duke qenë dhe një subjekt me pengesa sociale institucionale të shumëfishta, jam marrë akoma aktivisht, është sakt duket, me politikë, me aktivizim, kam kandiduar dy herë deputete këtu në Athinë. Fushat e aplikimit atëherë të aktivizimit këtu janë të mëdhaja. Nëse dikush do të merret në mënyrë aktive, mund të merret. Janë mbi 30 vjeçar që ne jemi këtu në Greqi dhe nuk ka dalë askush prej nesh në parlamentin grek. A mendon se ka po taft natyrisht që mund të ketë, unë nuk e vë as pak në dyshim, por pse ne kemi dështuar, do ta them, që nuk dëgjohet zëry në parlamentin grek? Është një drejt, besoj, morale, qytetare, që i përket dhe emigrantëve. Absolutisht, por të drejtat asnjëherë nuk falen dhe nuk jepen, të drejtat gjithmonë kërkohen. Është një indikim e pengesave institucionale dhe diskriminimeve institucionale që kemi pasur si komunitet, si komunitete shqiptare këtu. Është akoma një arsye më tepër pse duhet luftojmë më tepër dhe duhet bëjmë shumë gjëra. Për të arritur, duhet ta kërkojmë, është diçka që duhet ta kërkojmë vetë për të arritur, për të përfaqësuar tek qendrat e marrjeve të vendimeve, jo vetëm parlament, kudo, duke filluar edhe nga lokaliteti ku je. Duhet të angazhohemi gjithandej. Nuk ka qenë lehtë dhe nuk jam dakord që të akuzojmë veten e të futemi në një borbull ku ndihemi
të pa Jemi tashmë të gatshëm të dëgjohemi edhe të na dëgjojnë? Absolutisht, të gati kemi qenë gjithmonë. Të gatshëm jemi, pa, a jemi të përgatitur, se të gatshëm në kuptimin... Të përgatitur. Po. Si që thashe, bëra një analizë shumë vogël për se si e kuptoj unë të qenurës një subjekt politik, në momenti që si personi je në një kolektiv, në një shoqëri të organizuar, je një subjekt politik dhe ti mbartë politik dhe ti je në gjendje të gjykosh se çfarë të mungojnë dhe se çfarë do për ditën. Janë akoma dhe për mbajtjen e menaxhimin e shtëpisë dhe për mirëmbajtjen e shtëpisë ne marrim vendime për ditë. E dim se çfarë gjëje na i përmirëson jetën e përditshme. Një ta gjë është në marrjen e vendimeve më të mëdha, në vendimet e kolektive dhe e them këtë sepse duhet të ndërgjegjësohemi për këtë. Njerëzit e përditshëm janë për mua plotësisht të përgatitur për të marrë vendime politike dhe do të rikthehem atëherë tek konceptet e para të të bërës politik dhe me që rastisht që jemi në Athin do referohem tek konceptimi i parë i sistemit që neve po. Aspirojmë demokracisë që ka qenë një sistem ku njerëzit bëheshin short që të merrnin pjesë në një qeverisje. Nuk ka qenë një sistem ku ka pas politikanë të cilët përsëriteshin dhe prezantoheshin si ekspert apo si njerëz të veçantë që janë të përgatitur. Ka qenë njerëz që merreshin, që nxirreshin me short dhe kjo ka qenë pikërisht sepse për shumë arsye është konsideruar e domosdoshme që të evitohet korrupsioni, të evitohet elitizmi i politikanë, të evitohen interesat e tjerë, dhe për të fuqizuar qytetarin, banorin, politis, vjen nga qyteti. Duhet, është, besoj se është shumë e nevojshme ta bëjmë këtë analizë, që të fuqizojmë veten tonë, të dalin për para, sepse jemi subjekte politike dhe çdo njeri, pavarësisht nga studimet e tyre, është i përgatitur për të marrë vendime për ditën, me këtë që të flasësh, sepse qëllon që dhe në Shqipëri kemi pak a shumë të njëjtën kulturë të folurës politik për ditë, si dhe në Greqi, dhe në kafe po të ulësh, dhe në tavolina kur ulemi me familje, hapen biseda politike dhe secili dhe secila ka propozime dhe ide se çfarë mund të ndrohet dhe çfarë do deshte të bëhet. Atëherë këta janë subjektet politike dhe këta njerëz duhet të marrin vendimet sepse e dinë se duhet kontribuojnë. Duhet kontribuojnë. Janë njerëz që duhet të japin kontributin gjatë gjithë kohës për të beson te politika e ushtruar ndaj diasporës, ndaj emigrantëve. Në që sens? Në sensin e zbatimit të ligjshmërisë, sepse ligjet janë perfekte, janë të europiane, kurse zbatimi i pensioneve, zbatimi i shumë strukturave tjera, është shumë nga dalt, i pa arritur, ose nuk janë formatuar gjithë gjërat bashkë. Kjo është pengesë politike. Atëherë nuk besoj se asë legjislacioni europian është i favorizueshëm për emigracionin, dhe asë mënyra se si shtetet lidhen me legjislacionin europian, sepse shtetet antare kanë një liri se si jo vetëm ushtrojnë legjislacionin europian, po kanë liri vendosje për njësër legjislacionesh të brëndshme. Dhe legjislacioni emigrant futet të këto. Pengesat, diskriminimet janë të shumëfishta në rang europian dhe në rang vendor. Në Greqi, padrejtësia që i është bërë brezit që ka ardhur adult këtu, ai që quhet brezi i parë, është i thellë, është masiv. Bëjmë luftë për ditë për këtë, për të sjellë problemin e pensioneve dhe për të sjellë problemin e shtetësisë. Atëherë, brezi i parë që ka punuar me kohë pa fund, ka ofruar ka sakrifikuar, nuk ka punuar. Ka sakrifikuar, ka mbijetuar. Sakrifikuar, po sakrifica besoj se është një ngjarje dhe një koncept që nuk duhet ta pranojmë kaq lehtë. Kur një njeri sakrifikon jetën, është një gjë shumë e rëndë dhe e thellë për jetën e këtij personi. Atëherë është diçka që duhet marrë shumë seriozisht, them unë.
që të flas konkretisht, bëjmë aktivizim. E tjetër do flasim konkretisht për subjekte, sepse në politik, me zi që pritet, flitet për konkretisht, por flitet në fushata, kurse në emigracion, shqecimi është nga mjesi deri në mëngjes. Apo jo? Është ashtu, është ashtu. Atër, është dhe vështirë të mendosh që një qytetar grek për momentin do të shkojë në kutinë e votimit dhe do të votojë për një kandidat shqiptar. Atëre ne jemi aq shqiptar për të nxjerr Pati Vardamin ose në një mikesh ose mik tjetër shqiptar i cili kandidon politikisht. Jemi aq shqiptar apo jo? Atëre ne jemi aq shqiptar, dua të them, dua gjithmonë ta nis bisedën ose ta kanalizoj në një mënyrë që të fuqizojmë veten tonë dhe të fuqizojmë edhe komunitetin tonë. Dua të ndalem në faktin pozitiv që herën e fundit që unë kandidova ishin dhe 6 veta të tjerë që kandidonin nga komuniteti. Do me thënë se duhet të vetë vritemi. Pjesëmarrja është e rëndësishme të marrim pjesë njëherë. Se nuk fitimi nuk është një moment që i shkëputur ose një ngjarje që të ndodhi befasisht. Mund të ndodhin disa ngjarje fati që të ta Eurasira. Po të ta leksoj, por pjesëmarrja tani në procese politike sociale është e domosdoshme. Gjëja pozitive që ndeshta që unë pash ishte që neve ishim një numër i mjaftueshëm kandidatësh, gjë që është për të vlerësuar. Për të vlerësuar sigurisht e pash fare mirë edhe zhgënjimin e medjave shqiptare kur asnjë nga këta persona nuk doli sepse e shikoi që ka një pritshmëri rreth kësaj. Por kemi të drejtë Pati, duam që njëri prej jush të ishte të paktën. E kuptoj absolutisht. Ne atë uronim ndaj edhe jo se u trishtuam, por na kapi një lloj pesimizmi, do të ndodhë ndonjëherë? Si mendon, do të ndodhë? Absolutisht do të ndodhë dhe do të ndodhë dhe do na duket sikur s'ka ndodhur gjë. Nuk dua gjithashtu të fillojmë të mbivlerësojmë sepse edhe vetë institucionet parlamentare si në Greqi jam e sigurt që edhe në Shqipëri kalojnë krizat e tyre. Janë në të vërtet dhe institucione që ku meren vendime, por janë gjithmonë institucione që të lejnë për të dëshiruar përsa i përket transparencës, demokracisë, bërjes politikës. Atëherë është e rëndësishme të jemi në këtë qendër, por nuk është fillimi edhe fundi i botës, dua të them. Sigurisht. Ne të paktën jemi mësuar për këtë. Megjithatë, duke ju falendëruar për praninë, do të lexoja Blerta Dollaku Çela shkruan: "Patjetër që jemi të gatshëm dhe të përgatitur, integrimi shqiptarëve në shoqërinë greke është për t'u admiruar dhe për t'u pasur zëri. Jemi popull tepër i zgjuar." Thot Blerta. Sigurisht këtu nuk do pyesja a jemi, se duket sikur vërtet të gjithë duam të themi diçka që vet lavdrohemi, se kjo është, por të luftojmë shumë, paktën të mos shpërndajmë votat. E të tjera, do flasim fushat elektorale, Pati. Pati, të falenderoj që ishe sot për një temë sa sociale, aq shkencore, por edhe për një prezantim në një rrafsh tjetër të emigracionit tonë. Faleminderit ju, ishte një kënaqësi dhe për mua. Faleminderit. Nilda, një ekspozitë e mirë, të falenderoj. Thënje dhe kundërthënje të mëdha, sepse janë pikërisht aty në instalacione, kurse në qofë se Pati shpreson, ju shpresoni që diku diaspora në Greqi, ose mërgata në Greqi do e zgjedh deputet në vetë? Unë shpresoj dhe besoj shumë në... Është një thënie e Einsteinit sipas së cilit inteligjenca njerëzore matet me aftësinë dhe dëshirën për të ndryshuar. Kështu që le të përpiqemi të ndryshojmë në mënyrë që të kontribuojmë në shoqërinë tonë, jo vetëm të frymzuar nga këto lloj ekspozitash të mençura, mjaft të mençura, por edhe nga njerëz të tillë si punë Patit, si punë atyre zonjave që kishin kontribuar aty, në mënyrë që të ndihmojmë veten tonë, të ndihmojmë shoqërinë, të ndihmojmë planetin. Ju falenderoj që ishit në misionin ora. Respekt Pati, respekt Nilda. Natën e mirë nga nejme. Natën e mirë, ju falenderoj. Atëre do ikim nga Athina.
përkohësisht, sepse sërish pas pak do të jem në lidhje drejt për drejt edhe me Athinën, do ikim nga Athina për këtë çështje, për këtë ekspozit vërtet të veçantë, por që çliront energji dhe një lloj habie. Bëhet për një gjë që ka ndodhur para shumë vitesh, një protest, edhe pritet që me protestën të kemi efekt të mos ndodhë më. Shpresojmë. Do kthehemi tek gëzimi, tek rivlerësimi i femrës, tek ato që e kthejnë në show edhe vlerësojnë bukurinë e femrës, por me anë të mençurisë tyre dhe protestës, ato kthejnë edhe problemet e femrës shqiptare, edhe vlerësimin nga pikpamja politike, sociale dhe familjare, e kthejnë dhe në rrugët e Elbasanit, Tiranës, edhe gjithë Shqipërisë, dhe për këtë kam zgjedhur një event. Dikur që është Miss Albania, dikur është Miss Bukuria, kurse Gjilda Toska e ka quajtur Miss Mama, sepse pikërisht aty vinë nga gjithë diaspora, nga Shqipëria, për të përfaqësuar si nëna, si gjyshe, si femra, me një dimension komplet tjetër. Dhe Gjildën e kam në studio. Faleminderit Gjildë që je në studio. Mirëmbrëma Artur, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma gjithë shqiptarëve, Kosova dhe diaspora kudo që na ndjekin. Kënaqësi të jem këtu në emisionin Nura. Një emision kaq i ndjekur dhe kaq i goditur, dhe pikërisht Miss Mama është sjell nga unë për të bërë bashk gratë shqiptare, Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, gjithashtu dhe diaspora. Dhe pikërisht në këtë event mision doja ta theksoja, sepse vjen dhe event për të gëzuar këto zonja, për t'i bërë sociale, për t'u argëtuar, por njëkohësisht është dhe një mision shumë i fort për gruan, një mision i cili në thelb ka të drejtat e gruas, dhe është një event mision i cili vjen në kuadër të 8 marsit, pikërisht në ditën ndërkombëtare të drejtave të gruas. Unë në fakt duke e parë të tërën si mision. Pa. Nuk konkuron bukuria, konkuron edhe burrëria e femrës, konkuronte edhe mençuria e femrës, dhe do ju falenderoj që i bëni bashk. Kur i bëni bashk këto gjëra, sigur edhe dimensioni i femrës është tjetër. Atëherë Miss Mama është bukuria shumë dimensionale e një gruaje. Mm-hmm. Dhe në fakt femrën Zoti e ka bekuar, natyra e ka bekuar për të qenë nën një ditë, dhe një nën ka shumë detyra të rëndësishme. Roli i figurës së nënës pra ka detyra të rëndësishme, të jesh një nën pozitive, të jesh një grua e fortë në shoqëri, në familje, dhe bukurinë femra e tregon në shumë dimensione, sigurisht, jo vetëm në atë vizuale, dhe s'mund të themi që një femër është e bukur kur ka vetëm një pamje të bukur vizuale, por një femër e bukur është ajo e cila ka shumë dimensione të bukura, forcën, vetbesimin, dinjitetin. Ne nuk na intereson bukuria sepse merret Petri me vajzat e bukura, por na intereson bukuria e, si thon, e mbrojtur me mençurinë. Patjetër. Me burrin e femër, kur them burrin, tashmë dinjitetin, një lloj digniteti. Dinjitetin, pikërisht dhe këtë ne dëshëm të përcillnim në sken, sepse kemi dhe fotot e ilustruara, pra të gjitha këto zonja, të cilat, domethënë ka qenë event i cili ka ardhur për herë të dytë, Artur, dhe është zhvilluar në teatrin Skamba të Elbasanit. Vitin e kaluar kemi hasur vështirësi për të realizuar, sepse ka ardhur një projekt i cili nuk është parë ndonjëherë në Trojën shqiptare, që gruaja e rritur, mbi 30, kemi pas deri në 73 vjeç këtë vit, pjesëmarrëse, gra nga Shqipëria, Kosova, diaspora, të cilët morën pjesë në këtë event. Dhe ishte pikërisht për herë të dytë në teatrin Skamba të Elbasanit, në qytetin tim, ku të gjitha këto zonja kanë sfiluar në skenë, kanë përcjell bukurinë e tyre vizuale, bukurinë e tyre të brendshme, gjithashtu kanë kërkuar të drejtat e tyre, sepse një ditë përpara se të realizonim eventin, pra eventin mision në skenë, në teatrin Skamba, ne kemi realizuar dhe një protest në rrugët e qytetit Elbasanit, protest që kemi realizuar dhe vitin e kaluar. Protest, sepse të gjithë problemet e femrave janë shkruar në pankarta. Po. Pra ka qenë një ditë për para se ne të realizonim eventin në skenë, në teatr, ku të gjitha këto zonja që shini janë bashk nga Kosova, diaspora, Shqipëria, dhe në fakt është kënaqësi që këto zonja i bëjmë bashk, sepse në një farë mënyrë ruajnë dhe identitetin, kthehen në Shqipëri, bëjmë bashk njërë më njëra tjetërën, dhe këtu jemi në
Muzeun etnografik të qytetit tim. Jam shumë krenare që jam nga Elbasani, sepse Elbasani është një qytet me shumë vlera, dhe unë kam dashur me shumë dëshirë që ti përcjell si vizitore që erdhëm pra në këtë qytet, përcjell dhe këtë event, qytetin tim, dhe kemi vizituar muzeun etnografik, gjithashtu dhe shumë gjëra arkeologjike të qytetit, kalane të qytetit. Do kem në lidhje drejt për drejt edhe përveç Gjildës si kam studio, do kem Elsa Nika nga Greqia, një profesioniste e vërtet, një shefe e kuzhinës, besoj se do ta kemi shpejt regjia, Shemsie Seferi nga Kosova dhe Lirie Musaku nga Lushnja. Pra gjitha pjesëmarrëse këto zonja të këtij viti në këtë event mision për gruan, pra Miss Mama. E shoh që edhe organizimi ka kone vet. Po normal. Sa kohë sa ju ha protesta dhe shqetësimet, sa kohë ha si thon organizimi dhe sa spektakli. Atëherë Artur nuk është e lehtë që të sjellësh gjëra të bukura, njëkohësisht kur kanë dhe socialitet brenda dhe që kërkojmë dhe drejtat e gruas, pra janë shumë gjëra që bashkohen në këtë nismë që un kam sjell. Vjen dhe si një lëvizje për grua. Atëherë më duhen gati 4-5 muaj që unë një herë të bëj zonjat gati, që ti bëj bashk për të vënë për të selekcionuar pjesëmarrëse. Sepse në fakt, siç të thash, nuk ka qenë lehtë që gratë ti thon po eventit, sepse direkt godet Miss Mama po shkojnë gratë për Miss. Dhe është paragjykuar. Fakt, psikologjikisht mund të ndodhë, por një grua e ka bukurinë me vete, konkuron ose jo për bukurinë. Kudo në për botë, Artur, zhvillohen këto evente për të socializuar, për të targetuar gruan. Tek ne nuk ishte ndodhur asnjëherë dhe e sollëm dhe në Shqipëri dhe është lakuar pak sa e paragjykuar dhe ka qenë e vështirë për t'i thënë po projektit, por që gratë kanë guxuar, sepse gruaja ka guxuar në shumë gjëra në jetë, gruaja ka guxuar gjithashtu edhe tek profesionet, kemi forcën e gruas, pra gruaja ka sjellë dhe profesione që kanë qenë pronë mendjes maskullore dikur dhe unë këto i kam sjellë dhe në skenë, ku gratë pjesëmarrëse përveç se kanë sfiluar, kanë performuar dhe profesionet e tyre. Më pëlqen kjo fotoja, më pëlqen kjo foto sepse përveç fashove të misit, kanë me vete edhe protestat, kanë edhe shqetësimin, janë në një vend të gjitha. Janë të mbledhura të gjitha në një vend. Pra, këtu jemi me fashot Miss Mama, që të regon pra se çdo grua është Miss, çdo grua është Miss për bashkëshortin, për familjen. Sigurisht, për këtë të shqipin. Dhe njëkohësisht, kjo grua ja Miss, kërkon dhe të drejtat e saj, që të jetoj në këtë botë me të gjitha të drejta që duhet të ketë një grua. Dhe besoj se kemi realizuar misionin ton, gjithashtu dhe në skenë kemi përcjell mjaft gjëra të bukura, argëtuese dhe pozitive dhe sociale për gruan shqiptare. Pra siç u thash, kanë qenë tre sfilata, ku zonjat kanë sfiluar me veshje të ndryshme, që ato të ndjeshin dhe ndoshta të plotësonin mungesat nga jeta e tyre, sepse unë njoha shumë zonja të cilat kishin dashur të preknin skenën, në jetët e tyre, dhe nuk ishin pasur mundësi që të preknin skenën, dhe unë i dash mundësinë që këto gra, pse ishin 73 vjeç sot, 60 apo 50, prekën skenën nëpërmjet këtij eventi. Pra realizuan ëndrat e tyre, sfiluan, përcollën historitë e jetës së tyre, biografitë e jetës së tyre. Publiku dhe ka qeshur dhe ka qarë me këto zonja, sepse gruaja është një detë më vete, e mbushur me plot, gjëra për të përcjell nga shpirti i saj. I lutem regjisë, i kemi vajzat në, ose shoqet, mikeshat tona, i kemi në lidhje drejt për drejt? Akoma? Atere, po këthejmi tek pyetjet. Jo, në fakt është një tjetër. Fotot janë të tjera fotot? Janë të tjera, sigurisht. Të tjera fotot janë shumë tani, ne kemi kanë zgjedhur redaktori. Janë pjesë e eventeve të mia. Kjo është Miss Lulja e Verës. Është Miss Lulja e Verës, që unë e sjell në Elbasan për ditën e Verës. Po. Është një event i cili i shtohet aktiviteteve kulturore të qytetit tim Elbasanit. Elbasani njihet pra si qyteti i luleve. Dhe unë kam dashur që të krahasoj lulet e Verës, vajzat pra me lulet e Verës që çelin në Elbasan dhe sjellin Verën në qytetin tonë. Dhe është një event që bën bashk vajza nga e gjysë Shqipëria dhe i sjellin në Elbasan për ditën e Verës, duke përzgjedhur dhe bukuroshen më të bukur që ngjason me lulen e Verës. Për seleksion gjithmonë kemi pas probleme, edhe në televizion shqiptar dhe në televizionet e tjera kemi pas probleme të mëdha në pjesën e lojtë të seleksionit, por tashmë ju e keni pak më të leta, apo jo?
Për Miss Mama po flasin? Për Miss Mama, seleksioni e femrës. Atëherë te Miss Mama un kam dashur apo shprehin dëshirë. Un kam dashur që në këtë event mision Miss Mama çdo grua të marrë pjesë pa patur dallime peshe, pamje e tjerë. Pra deri në momentin që ne plotësojmë numrin e duhur të skenës, çdo grua është e mirëpritur të marrë pjesë në eventin Miss Mama, sepse siç tham pra, nuk është vetëm fokusi bukuria jashtme te kjo kategori moshe, sepse mosha siç the pra, i bën Petri dhe eventet të tira për vajzat e reja. Nuk ekziston moshat e femra, nuk ekziston. Por, pikërisht, dhe më thënë, në përmjet këti eventi, ne kemi dashur që të përcjellim bukurinë shumë dimensionale dhe të tira mesazhe, siç e thate edhe ju, që mosha është vetëm një numër, dhe njeriu që është i bukur në shpirt, mbetet i bukur deri në fund të jetës, dhe s'mund na ndryshoj askush. Elca, më dëgjon? Elca, më dëgjon? Nuk po e dëgjoj Elcën në studio. Unë ju dëgjoj. Të rriqu pak më mbrapa që të shohim komplet, sepse aty që të jemi komplet. E falenderoj Elcën edhe zonjën Lirie që e kemi drejt për drejt. Besoj se më dëgjoni. Atëre, Elcë nga diaspora, shumë vajza, ose gra, femra, duan të marrin pjesë në evente të ndryshme. Që të marrësh pjesë në këtë spektakël, duhet kesh edhe shqetësime, para qesësh edhe bukurinë. Ju jeni shpallur Miss Eleganca të këtij viti. Më thuaj pak, ka vlerë çmimi apo kishe vlerë pjesëmarrja? Nuk më dëgjon. Atëherë do kthehemi te problem, nuk ju shikoj fare juve. Qartë, ristartohet edhe një herë dhe jemi pa lidhje. Zonja Liri, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Po, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Atëre, pjesëmarrja në një aktivitet nuk do moshën, do vetëm dëshirën. Dhe kur u gjendem midis vajzave dhe grave të cilat donin të preknin skenën, më thuaj pak, u gjende e surprizuar pjesëmarrje në pjesëmarrjen tënde që u përzgjodhe, apo të duk normali që ty të takonte? Atëherë, do të thënë, për këtë event, unë kisha biseduar dhe me Gjildën dhe atë emisionin që e kishe nxjerrë në televizion, kështu që unë klikova dhe që të mos mesha dhe unë pjesë. Sfidoj e moshën. Në fakt, kur i shikoj aty që femra vlen nga ajo që ditë bëj, profesioni që ka, dhe gjithmonë sa sociale është, sa mikesh është dhe sa shoqërore është. E ndanit me njëra tjetërën këtë lloj miqësie? Ja, e ndajmë sepse unë plus që jam një grua e moshuar, por si shtë thash dhe nuk duat të tregoj moshë, por unë kam qenë në profesion infermiere, dhe kam qenë në kolektiv me plot femra. Po. Dhe gjatë jetës time kam pasur shumë gjëra që duhet isha e para, duhet kisha sfiduar të gjitha këto, dhe unë i kam sfiduar, pafikisht. Kam sfiduar problemet e punës, sfidova edhe këte, dhe çdo gjë tjetër. Gjithmonë unë kam qenë, doja të isha në pararoj. Pra, e ke një nevojë tënde të jesh dikushi me gjithë hapësirë tuaja, apo jo? Po. Në fakt, Gjildë nuk ka moshë, si që thamë, por ka eksperiencë. Liria ka eksperiencë të madhe në jetë. Pa tjetër. Këto, që faqeshin edhe gjatë spektaklit, edhe gjatë marrëdhënieve që kishim njëra tjetër? Pa tjetër, gratë me njëra tjetërën, patëm mundësi që të shpalosë në të gjitha eksperiencat që ato kishim pasur në jetë, por dhe në spektakl, ne përcollëm paka shumë gjithçka nga biografia, nga jeta, nga eksperiencat e se cilës grua. Si që ta dhe zonja është infermierë, ne patëm zonja në profesion, në skenë, që i solëm të veshura me veshjet e profesioneve dhe ato aktura në një farë mënyre. Police, infermiere, instruktore palestrash. Cile ishe shpëndarje profesionale, do ma thuash, dersa edhe
Elca ishte shefe kuzhine. Elca ishte shefe kuzhine, gatoi të bëri një sallat live aty në në sken dhe pra të gjitha zonat treguan vlerat e tyre, punët e tyre, vështërsitë që kanë në jetë, sukseset e tyre, dedikime familjare. Zonja Liri. Morën dhe përcollën. Më dëgjon? Po, i ke parë femrat që edhe të qahen. Edhe të ankohen. Kur janë në spektakle ose kur janë në kompanitë përbashkët, do të thënë në shoqëritë përbashkët, janë shumë entuziaste apo jo? Po patjetër. Nga se vjen? Entuziaste. Japin energji njëra tjetrës? O, japim energji njëra tjetrës, bile, unë edhe në këtë spektakl, dhe kam qenë edhe në spektakl dhe tjere, sepse unë marë pjesë edhe në një ansambël. Po? Një ansambël folklorik. Dhe kështu që unë e japë gjithmonë maksimumin. Qartë. Liria ka performuar në skenë me këngët e saj. Duhet sido gjithçka, kjo është ajo motoja ime. Sepse ne kemi dashur Artur që të përcillim dhe talentet e grave. Pra gruaja nuk është vetëm një shtëpiake. Kishte talente? Shumë gratë talentuara që sollën në skenë, këngë, dinin të këndonin, performonin, të recitonin e tjerë. Kështu që të gjitha vlerat e gruas në i sollëm në skenë. Qartë, mua më intereson gjithmonë pjesa e diasporës, sepse sigurisht pjesëmarrja është kur mora vesh që Elca ishte në nga Greqia kësa ardhur dhe disa nga Shemsia është nga Kosova, që besoj se do ta keni. Dhe nga shumë shtete të tjera. Nga shumë shtete të tjera. Nga erdhëm. Nga Zvicra, nga Italia, nga Greqia, nga Gjermania, gjithandej patëm prurje në këtë event që i bën bashk dhe që e në fakt një ure mirë lidhse e këtyre zonjave, siç thamë edhe më parë, për të kthyer gjithmonë në identitet, mos e harrojmë Shqipërinë, të bëhemi ne dorë për t'i sjellë ato si një urë pra për t'i sjellë Shqipërinë nëpërmjet këtyre eventeve, gjithashtu dhe Kosovën tonë të dashur, që është gjysma e zemrës tonë, për ta bërë bashk për ta sjellë në Shqipëri. Dhe këto zonjat e Shqipërisë ti bashkojmë me Kosovën, me diasporën, të jenë gjithmonë së bashku dhe përveç këtij eventi që unë sjell në skenë dhe protestat që ne realizojmë në rrugët e qyteteve, gjithashtu unë organizoj dhe udhëtime Artur, që këto gra të argëtohen. Në datën 11, së bashku me të gjitha gratë, po vinë disa nga diaspora, disa nga Kosova dhe të Shqipërisë, do të shkojmë në Greqi, në Korfuz, për një guid treditorshe, për të kënaqur, për të argëtuar dhe këto gratë të jenë së bashku her pas herë në këto organizime të bukura turistike, që të ndjenë të socializuara, të dalin nga rutina, sepse kemi zonja që janë pensioniste, Liria është pensioniste, kemi zonja që janë shtëpiake, por kemi dhe zonja që punojnë dhe ka nevojë për ditë relaksuese dhe të bëjmë bashk me të gjitha këto gra që bëjmë pjesë e këtij eventi. Dhe të kemi mundësi. Rigje, kam në Shemsien ose Elsën? Elsa më dëgjon? Jo, asë shumë si e nuk është me gjithë. Me sa duket ka problematika me internetin, sepse sot ka pasur probleme, ka pasur sot gjithë ditën probleme me internetin, po? Po, që të vlerësohen gjërat. Pa. Të marrin çmim, të marrin nga një fasho, të ndjehen pjesë e spektaklit, kjo është qëllim shumë e rëndësishëm. Më thuaj pak, është pjesë e juris? Pa, ne kemi... Apo vetë vlerësohen? Jo, ne kemi një juri profesionale, që vendoset dhe më thëmë në panelin e juris, kur realizohet eventi, dhe kemi ndarë 11 çmime, ku ne jemi munduar bashkë me jurin, dhe më thënë, të vlerësojmë gratë, për t'i dhe pak sa ngjyra të bukura artistike këti misioni që është 80% mund temë social, 20% i kemi dhe ato ngjyrat artistike, për t'i lidhur. Për t'i lidhur pak sa bukur, dhe kemi ndarë çmime Miss Busqeshja, një grua që busqesh bukur, kemi fashuar me çmime Miss Busqeshja, për shumbu Elca, është një femër shumë elegante dhe stili i saj ra në sy, që ishte një femër elegante me stilin e saj plot sharm. Elsa u fashua me çmimin Miss Eleganca, e patën çmimet tjera Miss Fotogenia, Miss Strong, pra gruaja e fort, që kishte qenë e fort në jetën e saj. Si cilësohet kjo Miss Strong? Miss Strong, pra zonja e cila u fashua me këtë fasho,
kishte pasur një jetë të vështirë dhe kishte ditur shumë mirë ta manaxhonte jetën e saj, kishte qenë fort përballë problematikave që kishte sjell jeta për të dhe kishte sfiduar shumë mirë dhe sot është një grua e suksesshme. Është nga Shqipëria, nga diaspora. Është nga diaspora, jeton në Itali, në Como të Italisë. Përshëndet zonjën nëse na dëgjon në këtë momente. Afërdita. Gjithashtu patëm dhe çmimin e parë, Misi, që u kurorzua, mori kurorën. Qartë. Dhe aty juria u mundësua që të shite shumë dimensione dhe pak paraqitjen e jashme, që kjo të hynte tamam në linjë dhe për Mis dhe për vlerat e saj që ajo kishte përcjellur, dhe shoqërusja e dytë e tretë e çmimit të madh. Pra siç tha, mbetemi në thonjza tek fashot, thjesht domethënë diçka e bukur artistike. Të tregoj histori me që se e kemi dhe Lirina aty. Pa. Kohë më parë në studio kam pasur Fadil Kepin që merej me pensionet. Pa. Edhe e pyes si janë, atë kapin rrugë. Pa. Janë më tepër meshkuj apo femra. Zotria më tha një gjithë bukur, më tha, vinë me biciklet, femrat, pa. Shumë shkatar, ulin minifundin, tha, e thonë, sa më del mua pensioni. Dhe kur e tha këtë, fillova të qeshe dhe kishe shkruar një artikull, gjyshe me minifunde. Tashmë eleganca nuk diskutohet, ekziston. Burrëria, domethënë ose ajo gruaja që e ka përballuar ka disa cilësi, disa cilësi i ka në fashot që shoh çdo cilësi që ka një njeri, një femër. Po. Atë kemi dashur dhe ne dhe aty jemi përmbajtur tek cilësitë e figurës së gruas. Aty jemi përmbajtur dhe shpresoj që kemi bërë diçka të bukur, diçka sociale, diçka që në të ardhmen t'i shërbej shoqërisë. Vajza që mori fashon është gruaja. Është kategoria gratë në thonjza. Që mos ngatrojmë, mos ngatërrojmë. Jo, mirë, okay, e kuptoj. Vajza. Vajzat sepse duket sikur ajo është më e Pa tjetër, në shpirtin e tyre janë gjithmonë vajzat e reja, pavarësisht se ne godasim dhe është pak sa kontradiktore, pasaj kur themi mis mama, sepse janë të moshës plus 30. Atëre, unë kam shemsien në lidhje drejt për drejt njerë, dhe Elcën? E gjemi thot i keni të treja, po në lidhjet ngelemi me Lirin. Ok, flasim me Lirin. Liri, më dëgjon? Po. O Shemsia. Përshëndetje Shemsia, më dëgjon? Përshëndetje, po mirëmbrëma. Mirëmbrëma, të falenderoj që jeni në emisionin Ura. Një event ku përcaktohet edhe bukuria, edhe cilësitë, edhe marrin pjesë për të bërë mis, mama ose lulja e verës. Tjetër. Mis Lulja e Verës është event tjetër, që e sjellin jo, ditë vere. Ka konkurse ku femrat marrin pjesë për të vlerësuar. Protesta është më e rëndësishme apo ky vlerësim? Përshëndetje juraj për emisionin nga Peja. Domethënë unë emisionin apo gjithë këtë qëllim të Gjildës si organizatore, në të distolin më të lartë, sepse ka të bëjnë direkt me gruan, e cila gruja është baza kryesore e një shoqërie apo e njerëzimit, dhe ajo është diçka e cila është më e mira në këtë fushë. Kështu që kjo është ajo çka unë mendoj që ja vlen të jemi si gratë, kemi suksese në çdo fushë dhe të arrijmë deri tek pika kryesore. Zonja Shemsie, kur janë bashk, kanë një protest, kanë një mundësi, e kanë zërin më të lartë, por duhet më shumë të jemi në aktivitete të përbashkëta, apo do presim ditët e veçanta, ose eventet e veçanta? Më dëgjon? E kemi në linjë? Më sa duket është shkëputur linja. Atëre, Liri, e njëjta pyetje është edhe me ju. Jemi në një ditë, po? Unë e raport me fjallën tjetër, që neve do të jemi të përditshme, dhe jo vetëm në një event, opo në një diçka tjetër, që të grumbullohemi. Neve duhet të flasim për të drejtat tona. Neve duhet të ecim përpara. Neve nuk duhet të rrim të shohim duar kryq, të shohim gjëra të pa dëshiruara. Prandaj, neve
do të japim fjallën tonë, do të plasë. Qartë. Dhe kështu të... Të jemi të përdiq me Gjilde, i bje që do të jeni aktive, por të subvencionuara. Jo gjitha bëjmë vullnetare. Në fakt, këtu është... Moshe e tretë ka vëmëndi shumë të madhe nga Europa, pa. Nga Komiteti Europian, pa. Dhe femra në këto mosha pa. Është subvencionuar në shumë shtete. Dhe të lutesha që këto vajzat të kishin, këto gra, pa, zonja. Të kenë këto zonja, të kenë edhe mundësin përveç këtyre eventeve, të kenë edhe këtë guidën turistike, apo bashkëjetesën në disa momente, por duhen të kthehen në projekte të bashkive dhe të... Këtu dhe... që ndronë gjithë problemi, Artur, sepse me thënë të drejtën, unë hasë shumë vështërsi për të realizuar, dhe pjesa e subvencionimit, si që prekët dhe ju, është një pjesë shumë e rëndësishme, dhe guidën që ne organizojmë, dhe më të në lidhemi me agjensitë e udhëtimeve dhe pagojmë se cila nga gjepi jonë. Bashkërëndoni veprimet. Po, që t'jemi të aktivizuar. Apo unë do kisha shumë dëshirë me zemër shumë të madhe që këto zonja mos paguanin asgjë. Sigurisht, dhe ne t'i mundësonim këtyre zonjave gjithçka, por që kur nuk kemi mundësin, mundohemi që se cila së bashku të zonja Shimsie, të investojmë dhe të knaqemi. Dhe... Dion, besoj. Kur janë zhvilluar miset Miss Albania, Miss Shqipëria, miset internacionali që kemi parë gjithmonë, ka vajza të reja që marrin pjesë vetëm me bukurinë e tyre fizike. Në këto momente, pjekuria të bën që të vlerësosh shoqen dhe t'i japësh vetë një çmim. Keni parë ose diçka që mund ta vlerësosh direkt me një çmim? Keni parë femra që mund t'i thoje që kjo është për mis? Unë ndëgjo, arsyeja e këtij qëllimi po mendoj jetësor për gruan në këto rrethonat që ne gjendemi dhe kemi pas barrierat e kopaskoshme gjatë gjithë periudhave, sidomos ne grot nga Kosova, jemi në të sfiduara në forma të ndryshme edhe gjatë luftës. Kjo është një diçka që unë nuk e quaj mes në aspektin e bukurisë, po e quaj mes me shpirt dhe me përvojat e saj jetësore, të cilat gjatë gjithë periudhave kanë hasë në vështërsi apo në sfidat të ndryshme si grua. Dhe kjo më banë të ndihemi krenore në atë aspekt, sepse një grua din don dhe ja del. Dhe më thënë, është një diçka që gratë janë baza kryesore e familjes e shoqërisë dhe gjithë sferave tjetës. Janë gjë, si thonë, cilësi që nuk ja heqë do të njeriu. Cilësia me rëndësishme është shërbimi që ato kanë sjellë në shoqërinë dhe në familje me profesionin e tyre. I dallonit profesionet? Po, për përvojën time që për 24 vite një aktiviste, punë vullnetare në format të ndryshme, afër gruas, afër aspektet të ndryshme të çështjet cilat ne çdo ditë i hasim dhe ndihmojmë gruan. Kjo është ajo pjesa që mund bënd të ndihem shumë mirë, që jem kanë pjesë e këti eventi apo qëllimi që Gjilda ka organizuar. Dhe unë jam e lumtur që isha në atë aktivitet. Dhe u zgjodha mes miqësia, për arsye që edhe jam edhe ambasadore e paqes dhe kam udhëhet gjithmonë diçka që ka të bëjë me paqen, me humanizmin, me ato vlerat njerëzore të cilët duhet t'i kemë çdo njëri nga ne, po. Kur aktiviteti është një për gjithë Shqipërinë, Kosovën edhe gjithë diasporën, e ndjen që jemi gjitha bashkë? Dhe është një diçka që i lidhë, mes kësa i lidhë gjithë kombin, sepse në të armen besoj që do të bëjmë bashkë edhe molin, grot nga Molizia, po dhe nga Macedonia, gjitha trojet shqiptare ku janë grot e cilat dëshirojnë të sfidojnë vetën edhe në aspektin e Miss Mama, mund të quaj Miss Mama arsyrë, ne nuk dalim aty të tregojmë fizikun që jemi mes në aspektin e pamjes, po jemi mes për shpirtin tonë që kemi dhe bëjmë çdo ditë veprat mira dhe arrim të sfidojmë jetën, të arrim aty ku edhe Miss Mama është një... Ka funksion edhe. Dhe që bënë gruan të lumë, të ndështa... Po në aspektin asaj që ndështa gjithë jetën e saj një gru ka mund të endroj një ndër që do të bëhet mes, po vetë jetëta mundet me
me sfidu dhe më së mekon pjesa asoj, po në fakt kjo e përmbush edhe një ëndër nëse çdo herë kemi ndrru diçka të të tillë. Dhe por mua është ndër të respekt. Por gjithashtu japim dhe mesazhin që çdo grua duhet të mirëmbahet, ta mirëmbaj veten, sepse nëse ne ndjehemi bukur, ne përcjellim rreze edhe për shoqërinë kur ne jemi të bukura, të palestrohen, të mbajnë veten, të ushqehen mirë, të kujdesen për veten. Të bëjnë dhe vizita her pas here tek mjeku për veten, mos e lënë veten pas dore. Një grua duhet kujdeset shumë, duhet kujdeset për veten. Zonja Liri, pjesa e shëndetit ndjehet tek gratë shumë e rëndësishme dhe kërkon vëmendje. Në këto takime, të paktën, meqense ju jeni pjesë e shëndetësisë, ka pasur kontakte me mjeke ose ndonjëra prej tyre ka qenë mjeke që të fliste për shëndetin. Sepse nëse ato janë të shëndetshme, janë familjet e tyre të shëndetshme. Po. Është vërtet ajo që thua, sepse unë kam punuar prej 23 vjetësh në mjekësi dhe jemi ndeshur plot me probleme të ndryshme. Më shumë probleme në lidhje me gratë, sepse doja edhe ka edhe probleme shëndetësore. Dhe neve jemi gjendur, sepse jemi dhe gra, gjendur pranë atyre grave që kanë pasur probleme, kanë qenë me kancer të gjirit, kanë qenë me probleme të tjera, thoshta jo shumë madhore, po, dhe ashtu siç kanë qenë, neve jemi gjendur pranë si nga ana propagandistike, nga ana e shëndetësisë, dhe gjithçka tjetër i kemi dhe pranë. Kështu që gruaja duhet të jetë gjithmonë në pararoj. Duke parë në këtë event, shoh një renditje të gjitha të qeshura. Të gjitha të qeshura krijon një atmosferë komplet tjetër. Si ju duke Elbasani në ditën e verës dhe në ditët e tjera që ju keni ardhur. Është qyteti i bukur shumë. Unë kam qenë herë tjera në Elbasan, por këtë herë kam shijuar shumë fare. Sepse isha edhe pjesë e misit. Edhe ti je pjesë e misit, nuk është problemi siç e tha edhe Shëmzia që ti je vetëm mis nga ana e bukurisë, po ti je mis edhe nga ana e shpirtit, të japësh pozitivitet në gjithçka, në shoqetet tua, në komunitet, kudo. Kështu që unë jam ndjerë shumë mirë dhe një merit madhe shumë të madhe ka Xhilda. Faleminderit të dashur, faleminderit. Nëse mbeju që ishit pjesë. Po Shëmzie? Për bukurinë e Elbasanit është një vend i mrekullueshëm me një histori të bukur se ne patëm dhe citironin me veti dhe na shpjegoi historinë e kalasë e Elbasanit. Ishte diçka që unë nuk e kisha vizituar asnjëherë për këtë moshtimin që unë 53 vjeçare jam. Diçka më lani një mbresë aq të bukur dhe aq, domethënë se saqë univa shumë krenare që u gjinda në mesin e aty në mureve ku flitej për historinë dhe për njerëz, për ato arritjet e shkollimit e në, dhe më thonë, ndërshekullore që kanë arrit dhe kanë sfidu, kanë më atërë të bukra. Qartë. Kjo është një diçka që e bo, po. Mes nishë. Në fakt, të gjitha hecin, të gjitha kërkohen, të gjitha duan të vlerësohen, për të bërë pak më event për ta bërë në këto vlerësime që jep juria, nuk ka sa të mbetje, besoj, se të gjitha vinë të bëjuar. E në fakt, këtu ka pak problem, Artur, se ka hatër mbetje, dhe mua më vjen kesh, desha ta të matuar mbetje, më vjen kesh, madje ka disa zonja që kanë, janë mërzitur, që në fakt, të kanë urtuar për qenëmis. Kanë urtuar, sepse se cila ka ardhur me atë vetbesimin që të marrë dhe një çmim, por ideja dhe thelbi i këtij eventi nuk është tek çmimet, është tek misioni që ne përcjellim që bashkë kur jemi, kur lidhemi bashkë ne jemi shumë të forta, dhe të përcjellim mesazhet dhe të kërkojmë drejtat tona, dhe çmimet janë thjesht ngjyra artistike që ne e bëjmë akoma më të bukur këtë event. Qartë. Kjo që s'ka për të mbetur hatri, nuk ka absolutisht asgjë për të mbetur hatri. Ne jemi bashkë, po vazhdojmë të jemi bashkë, do të bëjmë gjatë gjithë vitit ture, udhime, do të argëtohemi, do të kënaqemi me njëra tjetrën. Ai është çmimi i vërtet. Dhe ky është çmimi i vërtet, që këto zonja kanë njohur
Shumë zonja të tjera kanë mike, sot janë bërë mike me njëra tjetrën, dhe mua më vjen mirë që shoh që kanë kontakte dhe mbaj kontakte me njëra tjetrën, do të rilidhen her pas herë nëpërmjet organizimeve të mia, dhe ky është fitimi më i madh që këto kanë marrë nëpërmjet këtij eventi. Sepse nuk ndajm as para, as vlera monetare, vetëm do i lutem regjist të kem dhe Elca Nikën nëse mundemi. E lajmërova sot Elcën pasi u interesova për profesionin e saj. Po, në fakt ka një profesion. Dhe përveç kësaj pash që ajo ishte një femër që kishte bërë sukses në vetë profesion. Po, është një shefe. Kishte bërë në misin që kishte në të gjitha thirrën. Një grua shumë sociale. Dhe shumë sociale. Dhe pikërisht kjo kisha ardhur për të gëzuar me eventin. Nuk dinte se do merrte çmim, por e dinte që do të ishte pjesë e saj. Më habiti një moment që profesioni im thotë është profesioni që ushqen po, gastronomia. Botën ishte shefe kuzhine, por ishte fantaziste. Kishte bërë disa struktura me gjalp. Sos mi ka treguar, ti pas a tregu ty mu. Jo, i morën në informacione nga Greqia, sepse Nida dhe shumë të tjera, dhe ajo ishe shumë modeste. Jam kurioz dhe t'i shoha, dhe unë t'i shoha. Modeste nga natyra. Besoj se Regjia do ne japi, kemi fotot e Elca Nikës, Miss Elegancës së këtij viti. Po, një grua shumë elegante, shumë sharmante. Kam këto foto, unë do desha të flisja për të, sepse më bëri përshtypje thjeshtësia e saj, nevoja për të mos folur për veten dhe dëshira për të shprehur atë pjesën e suksesit të profesioneve që gratë, femrat, ato që i konkuronin, kishin, ishin disa të tilla që meritonin respekt, më thonte ajo. Të gjitha, çdo grua meriton respekt. Ja, këtu janë çdo grua meriton respekt. Ato, dhe si thonë, gra, po, femra, prej gjalpi, që në fakt mund të thash ato shkrin si ka mundësi, çfarë mund ndodhi me to. Ja, disa foto të Elcës. Elca ka edhe një buqeshje shumë të ëmbël, një grua vërtet pozitive dhe në punën e saj shumë e suksesshme. Dhe Elca e ka kuptuar mirë. Ja, kjo është ajo që kishe marrë dhe çmim. Shumë bukur, shumë e bukur. Elca e ka kuptuar shumë mirë thelbin e këtij eventi, që erdhi thjesht për të ndjerë socializuar, për të mbështetur të nismë të gruas, dhe se cili nga ne duhet të mbështesi në mënyrën e vetë, kur bëhet fjalë nisma për gruan, lëvizje për gruan, fuqizimin e gruas. Master Chef Elca Nikë. Po, Master Chef. Përmënda Elcën edhe për disa elemente tjerë, se vin nga diaspora, pa, femra, gra, pa, që duan të jenë pjesë njëkohësisht edhe të njohin Shqipërinë. Pa tjetër, pa tjetër. Do t'i qosh në Korfuz. Nëse do i qoje në vëndet bukra të Shqipërisë, kudo dhe Shqipërinë. Do t'ishin të gëzuara. Pa tjetër, fillimisht, ato erdhën në Elbasan në qytetin tim, i prezantuam qytetin tim, si që tha dhe zonja Shemsie që erdhi nga Kosova dhe u mahnit nga Kalaja e qytetit tim. Dhe gjithashtu do mundohemi që të gjitha qytetet i vizitojmë së bashku, Shqipërinë dhe jashtë vendit, pse jo? Të argëtohemi dhe jemi Shemsie. Nëse më lejohet, do të kërkoja që vitin, domethënë në vitin 2025, kur të organizohet herën tjetër të organizohet në Kosovë, kështu që patjetër do un kam shumë dëshirë, Shemsie. Diçka që na bashkon, sepse fituesen e kemi nga Kosova. Artur, fituesja u shpall nga Kosova, Arsa Sopi, 60 vjeçarja, nën e tre fëmijëve. Dhe ajo nga Kosova jeton në Zvicër. Erdhi, domethënë pjesë e diasporës dhe Arsa. Dhe meqense fituesen e kemi nga Kosova, un kam shumë dëshirë që vitin e ardhshëm ta organizojmë në Kosovë. Të mblidhen sigurisht. Të shkojmë atje me gratë shqiptare dhe diaspora në Kosovë. Atëherë mbet një gjë tjetër, Shemsie dhe Liri, përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit që kanë qenë atje. E kam me Lirin një përshëndetje tue, dhe një, si thonë, komunikim me të gjitha ato gra që ishin pjesëmarrëse në këto evente. Po, një përshëndetje, përshëndetje sa të parë gjithëm, organizatore që ajo na e mundësoj këtë event, sepse pa ato diturinë e saj dhe pa organizimin e saj ne nuk do ishim atje. Unë jam shumë e lumtur që isha pjesë e këtij eventi. Që u kënaqa shumë, njoha një shoqëri të re, dhe isha shumë e lumtur.
Faleminderit dhe ju që ishit pjesë. Tereshëmsi, i përshëndetit tuaj. Unë e desha t'ju përshëndes juve si emision, veç më pëlqej emisioni Ura, sepse ne si shoqëri civile kemi përdorë dhe urat e miqësisë në projektet e ndryshme. Kjo e qënë vetë diçka një mesaj shumë të bukur. Ta përshëndes dhe gjilën si organizatore, dhe gjitha ato gratë të cilat të regun dhe historitë të tyre të dhimshme, po edhe të bukra, gjatë kohës që ne kalumë së bashku, për mu ishte knaci e madhe. I uroj gjitha gratë që mos ndalojnë, po vazhdojnë të hecin në dëshirat e tyre, saher që ato kanë mundësin. Faleminderit që mësi, shumë faleminderit. Ju përshëndes, ju falenderoj që ishit në emisionin Ura. Faleminderit ju, gjithë mirë. Po, natën e mirë, po. Natën e mirë, nuk metet gjë tjetër që këto gra të bëjmë pjesë edhe kauzave dhe problemeve tjera. Pa tjetër. Ndoshta një lloj formule e bashkërendimit të veprimtarisë me edhe me Ministrinë e Kulturës, po njëkohësisht edhe sociale. Me atë socialen, se aty merë kjo ka qenë, kjo ka qenë dhe ndërthurja, që unë sola, Miss Mama, që gruaja pra... Përveç se të dalin në këtë skenë përmjet këtij eventi, aty në atë skenë asaj dëgjohet dhe zëri. Pra, vjen si një dritare për të dëgjuar zërin e gruas, dhe pikërisht për të dëgjuar zërin, duhet të jemi këtu në këtë studio sot. Qartë. Duhet të jemi në atë skenë. Më bën pyetje Anila, cilat janë shqetësimet e grave që kanë qenë aty? Shqetësimet e grave, domethënë çdo njeri. Pse protestojnë ato? Ato protestojnë për të drejtat e tyre, për lirinë e tyre, për fjalën, për veprimet, për gjithçka që duhet një grua të ketë në jetë, dhe sidomos kohët e fundit Artur, lajmet e zeza kanë qenë të shumta në lidhje me vrasjet e grave. Dhe pikërisht ne nëpërmjet këtij eventi duam që ta fuqizojmë gruan. Mos të lëmë hapësira që gruaja të vritet dhe vrasjet vinë në forma të ndryshme. Vinë në format të ndryshme, dhe pikërisht vin tek më shumë tek liria e gruas, tek fjala e gruas. Për një fjalë, një grua vritet. Që edhe ndalimi i të drejtave të saj, edhe të flasi, edhe të jetë e barabartë, kam përshtypjen është dhe dhunë, e të tjera, të tjera dhunë. Pa tjetër, barazia është gjithçka, dhe shpresoj që çdo grua të jetë në barazi, kudo. E shef që në Shqipëri ka marrë vlerësim maksimal në këto moment në raport me shumë vitet për para, femra, gruaja? E ndë vazhdojnë, Artur. Shikojmë akoma. Po flasim, jemi në trendin e në pikën më të mirë që ekziston, apo janë vitet me shqetësime? U mendoj që e ndë janë vitet me shqetësime dhe duhet pun, duhet support shumë i madhë nga gjithë ne që gruaja të ndjetë aty ku duhet, tjetë aty ku duhet. Se si që e prega, lajmet çdo ditë tregojnë që një grua u vra nga bashkëshorti, një grua u vetë vra, pse vetë vritet një grua? Megjithatë kemi nuk gjendet në kushtet e duhura. Duhet vlerësuar, por sërish ne kemi shifrën më të ulët në të gjithë Evropën në dhunës me vdekje ndaj grave. Pra, duhet vlerësuar edhe kjo. Ndoshta edhe nga vendi i vogël që jemi, se vendet sa më shumë zhvilluara, sa më shumë komunitet ketë, aq më shumë numri është më i lartë. Pjesë edhe e raporteve duhet vlerësuar maksimalisht, sepse duhet të emancipuar edhe familja, edhe mashkulli. Do bësh dhe Miss Babën? Mister Babën? Për babat nuk po ndalem një herë. Po merrem me gratë një herë që të dëgjojnë dhe babat, njëkohësisht. Kjo është edhe për këtë desha të do shkojë mesazhi dhe tek ato. Po, mesazhi do shkojë, patjetër. Gjithë, të falenderoj që ishe në emisionin. Të falenderoj shumë, Artur. Falenderoj edhe për këtë lloj eventi që ju krijoni. Shumë faleminderit dhe juve. Suksese. Faleminderit mi që ishit me ne, se sot përveç Miss Mamës edhe një lloj ekspozite tepër të veçantë ju ishte në Greqi, dhe Pati Vardhami ishte jo speakerja, por analizatorja e asaj, dhe kishte bërë një udhërfyes në gjuhën shqipe që në pak shtete ekziston ai lloj udhërfyesi në gjuhët e tyre. Pra jemi pak të privilegjuar, pak të ajo është ekspozitë shëtitëse dhe udhërfyesi është në Shqip. Dhe do falenderoj dhe Gjildën për sot, por edhe Nilda Bargjën nga Greqia që është e pranishme gjithmonë në ndimone. Ju falenderoj që në ndoqët, natën e mirë.